Përshëndetje shikues të emisionit Ekspres Roz, unë jam Taolan Mjeko, sot jam mësafer për mi komentu këto dalimet e fatav, jam bëj vajnës humor, shumë e thonë Facebook, kaq. Ekspres Roz është in për momentin. Jam shpetë ndjesku, shka me thoma shumë, ndjalli mirë jam në atë temën, ta shtë i sonë të jemi në Ekspres Roz, bëj komentu, do fatav, bashkë me Taolan, dhe në tja shumë që është pja dalë. Bekimi. Bekimi është i mirë. I mirë është e ka shutin e fort. Sukon në lojnë me Portugalin, duket. E dojë e ka të fort. Më herë po dash me ndërprej emisionin. A dojë, po janë gjë dojë. Ishala me Serbin që e ka ndash ndeshe me tetin. Besoj që është në ma pari ndikon. E një shut me dy kam për një herë. E që ka pishkru në bluz, po më interesën. A, është kjo firma Ballre. Zdi në Instagram e kam like, është një farfoqe. E kom që e ka qitë? Kom t'i ka qitë më tërë, se garantë t'i got lakta. Ko ka thes i kafës për i hekrit, kësi i fort? Jo s'po ndohet më së, po si thes mirë i kishështu. Thes i fort, aha, në qka ullbre? Si figura që ka për doket? Banone... Banone e hint. E hint, aha? Si thes. Banone e dherë dhe pa pjek në hala. Për mu është in? Po, po, bekina, për mu është in. Hajde. Koku, ta hongësha Gjejzin, se që kam i thoti të rësë hengë të zajna. Pse Gjejzin mërë ma mirë me hongër këto? E këto hati, se... Shëshirë. Që kam i thonë kësaj, qike? Oshtë... Kja më konë... Se e më trolo. A keni ujë qëtu më konë? Kjo së fëdi, kjo është... Kështë se dënë këto, kështë... Ski kërë farë komente për këto, dhe që kjo është... Për këto me folë, nështëta na duhet me jetu dhe pak, sepse për mdoko që nivelli jo nështë... Me folë me këto, nështëta u duf me kona edhe në tjetër. Për thua, ku për shamull? Ma qetë. Ku për kështë ka veqën e ti? Ku të ma qetë? Se di, kjo është... Ku e gjatë bashkë këto, është. Këto për duf ka fundi, vile me lonë, që mos me posë komendë. Pse? A vesh bukur? Jo, veshën, kja gjithë veshët bukur. Kja që u gjusën veshje, për mendimin tim. Sa të mërmenja i kokom që kjo qikë? Sa i kokom që kjo qikë të mërmenja? Gjata? Alloj, nështë atë denë këtë izën, vjen mu. Koma kësajnë? Manalt, dyat, barabar dhe shtu, nështë. Qështë mi po dyat një minja, vesh njënën? Jo, vesh dyat kështë, së në mjë, mi po një minja të avën puna. E në qika? En. Shtos me një gjë. Mësë është... Si jam të nëgjohë. Si jam të nëgjohë. Mësë është Edona James? Je isha Allah. Nuk pe di, sinqeresht, pe di kështë vjopë. Edona është. Qishë mja hek qanë në bakë me këshurë? Edona është. Po thua? Po, e ka fotografu e Fembergo, e ka fotografu. Kjo djali mirë. Kjo shumë djali mirë. Dost e kompost, shumë shumë mirë e kompost. Ti që ka pas herën kërë u konë moshkëm? Të të ishin kujtim, Rahman. Jo, Gjavet e kështë posë. Gjavet, po, e di se që të ishin posë. Gjavet e kështë posë. Këm posë shumë mirë këto, kënë lujshëm kënëter. Me këto, a? Lujshëm kënëter, po, kërë ka njërë delke. Ata kështë më përmenje mu bot ti përsham, ose unë qështu. Femen. Mu më patë lutë atër, vëlla. Mu bo? Hajde birë, hajde bu mi birë, femna, bu mi shuqë që matë mira, dollën, bu mi shopping. Ty të ke birë kjo, a? Po birë, atërë me birë, na kon bira. Po, kjo ka qelë që asë e di që ka qelë? Që, po, e ka qelë, faktë që e ka qelë. Kja qikë është mashkullore, po është... E robruar në trupin. A otë për mu. Nësë është Edona, nësë nuk është Edona, po balë. Edona. Legend, a? Legend. Cima. Legend, Cima, një kolegë i joni, i mërkullushëm, i kohën i në rritë me omuaj në Cimes, ka me thamë për Cimes. Një ndërtëpartë, Cima. Një ndërtëpartë, po që du të esha pe që jam oj menë duket, pe që jam leu në këtë. Edhe dy heri ka lokit. Legend. Dy heri ka lokit. E në për mosht. Oh! Urnosës. Oh! Për momentin. Elvana gjata, po. Elvana është, Elvana me kam të gata. Elvana është... Musë më doka që jo provokuse, që i veshë, që i qesin e përfoqe, fatët e saj.
Mu ndoket shumë një famër e mirë. Elvana? Bile, nona njëhet familjarisht me të. Me Elvana? Po, nona jema, nona sa i terin të ishat me një dilë. Elvana Gjata është këngëtare mirë, bre. Edhe s'po di tashti këtu e ka, po mdoket e ka vesh të mrençmet mi të jashtmet. Ja, se nuk jam të po une. Ja, mirë është, mirë është. Gjatë gjat që anë rejë. Dokët, po s'po di, mu po mdoket mirë. Dokët, Azari më shërru të e pozë. Ose jo, po mdoket që i ka dy parë të mrençme. E që të dy, apëse i ka? Falë, falë, që të është një parë mrençme që tu, që kjo më naltë është një parë tjetër. A, po mirë e kisë, tash po mirë e kisë. Ka ta marrë me një abrët me dy parë. Po, është pak pëse i ko se i ko shumë kom të gota kjo. Po nga ka me të katrat, me dy parë. S'po dine se i ko dy parë, s'moj me thonë që është, nashta është in, por në moshkët nuk e dinë që ka është in, stash, të femnat. Qikja Elvanës, qikja Elvanës, për mu është in. Ja, dhe për mu është in, po me dy parë të mrenësh me nashta është... Po, është me dy parë se ke i kohë qa shkum të mdoja, so që dhe dy parë. Po, këtu të mrenësh me nuk jam për kom, jam për tjera sene. E, po, këtë qa jë puna e init, qikja ta është ma in për bot. A, qikja ma in? Qikja është ini. In? In. Që, më sush këtu për hiri. Që, autra. Më sush këtu. Jo, kë... Ja, për kjo, qërë, kjo ka rritë me shtimi e full këtë miljetë për këta, me këtë reklamë që e ka bo. Reklamë me në kohë shumë aut, por nëse e ka bo me tendenë se me shtimi e full e ka rritë qëllimit, nëse e ka bo me kopju Gjorgjin, e ka bo, së di që më thonë. Mu, se di, mu, kjo është e një skluni, Veshin e ka mirë, me reklamën e ka bo shumë mirë, e ka bo, se ka bo edhe kesh. A dhe vesh... Më habiti një deklarat e ti që tha nuk e një artistin. Jo, nuk. Hollywoodian, a? Shumë është e vërtit. Aja një këto. Shë aja është, kjo është një sujkoni, vetem një po t'ka të zëmë. E një që është... Kru... është shumë i mirë që po shijet edhe vetë, edhe qëndrimin në durët e ti. E një që edhe ajo vojë, da, janë shumë... Simpatik. I kishin thirë në Brazil për kafet. Ku pjellohet kafe, jam i bërë reklamat, një sërit reklamat, dukun për një 15 vjetë kontrat punë për kafe. Edhe për film, edhe për film është i mirë. Filma nuk lungë, nuk dojmë luit filma vetë, se me do shtu në filma. Nuk lungë filma një, se di une. Vishë për reklama e ka si target kështu të vetin. Zdi, zdi, jo. Për zë shka është e një? Shumë është in, për momentin, me in për kështu. Amo... A për kështë, për kështë jam edhe në em. Edhe në em për kështë. A për kështë, për kështë rap. E një shimi. Aum, bad boy. A për në gjekë, to? Jo. A për një? Stresi është... Qa me thonë, stresi e reperi mirë mu më pëlqenjë, do se në tina është i Shqipnis, i Tiranës. Ka korë suksese, gëgja të mira. Lazarat. Ju ka ikë policisë, para minut i ka fësiu pi balkonit. Hicë më pëlqenë shtresi, a dy pëse nuk më pëlqenë shtresi. Ka pazon të deklarata më herë për do femnat Kosovës, që shumë të nivellit të ullë, të dhe për që ta këtë djallë nuk më pëlqenë, sepse të njësë ke bodi qka, mos... Se po fletë. Se... E tash përveshje, përveshje, përveshje. Veshje me kapëm duket me lullet narkotikve, nëse nuk ka bëjt se kjo është shumë i shprejrë mas këty një farë lulle... Jo, që to i pas ka muskën pëlqirë, se i ka sanët tjera matë mira. Po shua? Tjera matë mira, po... Po del pe fitnessit më mdoke ta, për shqijin qafë, s'po di. Kara për fonë, u kom të shumë. Out. Për mu është e... A u da nuk u da që i ka qikë për më interesën? U shpe gjë. Tuna. Tuna me flokë të zeza. Tuna me flokë të zeza. Zogu, zogu i famë shumë. Tuna me flokë të zeza. Me një veshje... Unë e për vetje, për e kohë për shumë. Tuna do gëtë ma mirë veshë, sa kur për delë do sa në desh. Desh. Tuna është për momentin, ja ka rritë qëllimit vetë. Veshën e paska këtu për momentin. Më pëlqenë se gjithë dhe në për spot, a i ka senet me njyra njyra. Shumë është të ilberë. Tuna? Edhe... Që të fëtë shumë për atë por, për shumë për më pëlqenë. Ta është kjo pizogu të bu, gugut.
pritet më bosor, dagan. En? En, a për mu. Angela Martin ve këm dove që. Dhe ledrin vete? Zdena, ju ka bërzi ati. Ju ka bërzi se ju ka mboshëm. Angela, e. Angela më duke të. Angela Martini, shkodron, ja? A shkodrës këna? Shkodron, është po. Në Amerikë, fëstoni, për më duke të... Këtë fëstan nuk e ka botë, të na. Nuk ka kësi fëstoni. Nuk ka botë, va? Ja, ja, s'ka kësi. Nuk ka kësi fëstoni, këtë bëshia që është i punu mirë. Edhe që i ka këkanë hinë të tamën, penzika. Në këtë rast, që e kështë bukë ti fustonit? Ti? Pse më fustonit? Jo, fustonit, se më spojit fustonit. Aha, tani, kështë. Fustonit, që di, më pëmpëlqenë shumë, veç e kështë atjep edhe pak ma poshtë. Diku e kështë atjep? Dej që të diku. Mëse prej komën, ti visë diku? Kletko, ma poshtë. Po thua, nuk jam kreator, po këto kështë që pak më nërë. Jo, që ato melon qilë, ma mirë. Këto melon qila? Po, ma mirë, se paska si, atëm si qëndë. Kështët. En. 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 E Rozë, për shambull kjo, e janë shumë e mirë porrin këtu. Si ashe lumë dhe nashta se kena bo bash... Që ka me bo? Të mollë e kështët nashta. Se me bo kja metë, që me bo kja metë, na? E diskutum të që ka ditëm, që ka po me dhe mendoj që... Kështë apos qef, në i moshkë me pak, ma shumë moshkë. Po moshkë, le po ma atë dosën tëmë. Pak, dosën tëmë, stresi, kush ke ma? Edhe bekim bolej. Cilin kështë apos qef me pos me komentu sonde këtu? Cilin pri moshkë? Me komentu, a me... Veshin, a komentu, sigurisht. Aha. Në foto. Pi shumë vetrave që kemë? Pi ma shumë, që s'ken. A, që s'ken? Që s'ken, po. Aha, në vesh e bleonën. U moshkut duke bleona. A moshkula? Berat Buzhol, Beratin, a kështë këmë du Beratin? Beratin, po Beratin gjithë të mirë, sonim. Beratin, ja? Ski, që me komentuaj, vesh këtë mirë. Përshamë Beratin Dimnit. Beratin Dimrit? Po. Ato se di u konë në mision të në patapo, konë në pantolat për të kapra, dhe që Europa i ka posë shumë. Që Europa dhe ka posë kësit të saritat dhezda. Mirë? Beratin, po, Beratin. E kështë këmëndua? A, gjithë. Si ka që për Express Rose? Ka që ishte panjerit shumë, edhe për mua absolut. A ta këthejmë në një pivillimit? Gjithë qka këtë është in. Gjithë qka është in. Edhe kjo me 4 shkronja është in. Mu e jam bëqe ma shumë të këtu të Rose, po është shumë e simpatike. I ka këtu t'i pika të nëllë, asë një gërmë t'itër që ka. Po thua? E ja shumë e mirë. Kjo e unikë për dhëtë me kunë. Êshtë dhe vërtit. Shihemi.